Gjykata e posaçme e cila po shqyrton akuzat penale ndaj të pandeurve Dritan Rexhepi, Gentian Doçi Funiqi, Aldo Majnishtën, Geraldo Martini, Corrado Goshtenia, Martin Bleta dhe Aldo Doçaj, relatoi një letër porosi që kanë bërritur në Shqipëri për marrjen në pyetje si dëshmitar të Astrid Prengës, vëllait të Jan Prengës dhe Gëzim Shullanit. Në letër porosi kërkohet nga policia britanike të marrë dëshminë e këtyre personave në bazë të pyetjeve të dërguara nga autoritetet shqiptare. Vëllai Jan Prengës, Astrid Prenga, akuzohet se me grupin e tij grabiti një sasi të madhe droge në Britaninë e Madhe, që i përkiste Rexhepit dhe Gentian Doçit. Në seancën e zhvilluar këtë të mërkurë, u debatua edhe lidhur me komunikimet në Sky ECC mes Altin Hajri, Dritan Rexhepa dhe Gentian Doçi Funiqi. Avokatët kërkojnë komunikimet e plota. Duhet të qartësohet se mes të pandeurve në këtë proces gjyqësor komunikimet janë të plota, tha prokuroria e SPAK Elida Kaçkini në përgjigje të kërkesës së avokatëve. Duke i shndruar sekretit e timor, prokuroria tha se për Dritan Rexhepin po hetohet edhe për përfshirje në trafikun e drogës. Seanca e radhës u caktua në datën 20 qershor. Në dy procese të veçanta për rrëmbimin dhe zhdukjen e Jan Prengës po gjykohet pronari i Golden Resort Altin Hajri dhe po rigjykohet kopshtari Festim Bexhdili.